Kur jemi futur në vitin e 5 nga fatkeqësia e 26 nëntori 2019, shumë probleme kanë mbetur pas në Durrës. Një pallati dëmtuar nga tërmeti në lagje me numër 18 ka nisur të rikonstruktohet, por punimet, dhe pse vazhduan me ritme mjaft ulta, tani ka ngelur në mes. Pallati që ndodhet në lagjen me emrin Horizont ka ende probleme, pasi rikonstruksioni i tij nuk ka përfunduar, ndërsa në teren nuk shihen më punime. Banorët ankohen se për shkak se nuk merrnin bonusin e qiras, janë detyruar që të kthehen për të jetuar në apartamentet e tyre. Sipas tyre ka probleme në çdo banesë të pallatit, pasi nuk janë vendosur as dyer, ndërkohë që sistemi i kanalizimeve ka shumë probleme. Banorët thonë se edhe pse e kanë ngritur zërin për këtë çështje, askush nuk i ka dëgjuar. Kemi 4 vjet e 2-3 muaj sa i bie. Që ngelëm me rrugëve kemi ngelur. Kemi e qira na përzun se s'pagonim do të ato lekët, se s'na dhana sa ato bonsit, kemi një vit e ca, edhe herdhëm këtu, futëm aty si leprin e ferët, se kemi frikë se mos na bje na internet prapë e na zë poshtë. Herdhëm u futëm këtu, kanë një vit e ca u futëm që gjasme do bënin punë këtu. Ja shikoj, për një vit këtë punë kam bërë, edhe e kalën vendin kështu, banjet hapët, i lanë banjet hapët edhe këput e ikën. E në kalën, për i bret në kalën, nuk e di se si të veprojmë, nuk e di se ku të vemi, nuk e di se ku të shkojmë. Kemi vajtur edhe atje tek bashkia, si që kemi vajtur, kemi i kur. Kemi punu me firmën Brakaj ka lanë për dhe punimet dhe pavadri ka lanë për gjusë, i kemi shku i zëtë herën në bashki, kemi fërën me ato, Dovim, nuk e qaj ka pjenë në pare. Si që e shqip një pabarin më rapat me e që është më rapat me, është për fajqër zes. Për fajqër zes, gjë ujnë edhe zes, me ujnë edhe e pishëm, bashkohën bashkë, këtë punë kemi për herë për diqme, të u la me ujtë, për zi me ujtë në të gjëshonë. Pabarin është pabaru, kanalin dovim të hapi dovim, nuk qajnë ka pjenë asni, jo fondi, jo kemi, s'kemi fondet, jo i qo, bashkia thotë i fondet i kemi lanë, edhe e kanë donë, kanë hikë fare dhe s'ka nalë. Pallati jonë ka 5 vjetë që ka rënë tërmeti, i bjenë diku 4 vjetë e gjysëm, dhe asin që s'është bërë. Tani ka filluar si punë, por ka 2 vjetë dhe asin që. Shkuam të kretare komunës, shko të kretare bashkisë, vinë, s'kemi marë lekë, se me ku janë edhe gjitha të lekë? Ku janë edhe? Tek ne me ndërë fekalje ka dalë për jashta, gjitha mu shkonjë e zhëgjë. Êshtë pa e bërë. Tani që të themi maneve? Asë që ra kemi marë, asë një gjë. Kemi 17 muaj që bonu shira nga shteti, nuk marim asë gjë. Shpia në kanë lënë për faqet zes, vetëm pëngjerit në kanë bërë, dyrët në kanë lënë, dritat e ujës në kanë lidhur, e kanë bërë vetë me forcat tona. Ne nuk në kanë dimuar njëri, asë nuk në animojnë. Për kunda zi, to nuk du me ditë fare për nebe. Që jemi pensionier, dy pensionista, edhe së nuk në shikon është njëri. Dy prej që jemi. Pa njëri, kështu që kemi gjenë mëshinë në fatit. Ashtë, përdim jemi këtu. Unë kam qyko, në që kam dhe tërmeti, nuk kam bo pika e këpë janë të firmës, mu në roja. Këm nëjtë me qera, 4 vjetë e gjusë këm nëjtë me qera, këm pëgu për shurë në temë, se nuk më dhënë pa e të për më dhënë sa ditë, atë që mu më dhënë pa e të bërnuk qeras, më prenë bërnuk qeran, edhe në këm dhe me pa e të për sotë, të i pijat, ka met me gjithë mëjë, sepse u këm nga pensionin e të burit huj. Rindërtimi në Durrës ende nuk ka përfunduar, dhe pse ish premtuar se shumë shpejt të të mbaronte.